është me të vërtetë është një ndjenjë e jashtëzakonshme. Do ishte një skenë si kjo madhështore me magjinë e saj të pushton dhe pa dashur i thua vetes, pse nxiton, e ca vash, shijoje. Ka por ka një kontradikt të madhe. Të mendosh se kështu siç është salla, siç është skena, nuk është Shqipëria jote. Ë? Për shembull, shumë buj, shumë reklam për turizmin shqiptar. Ti imagjinosh që si vjet kishte bum njerëzish në bregdetin ton. 7 milion njerëz të ardhë, domethënë, për të bërë pushimet në Shqipëri, po të 7 milion doni vetëm shqip dinin. Dhe ky është turizmi patriotik. Por gjithsesi, domethënë, investimet bëhen, rruga ecën. Dhe imagjino për shembull që të dalësh diku në një bregdet tonin, burra, gra, të rinj, të reja, rinj atje ca me çadra, ca pa çadra, shumë zhavora, po në rrë shtrir, kur pa dash mund të thot gruaja apo dikush tjetër, po qojmë unë me këto dy shoqe se do ikim fati shpejt e ke parasysh ti. Ti mendon se diku në një tualet, po shikon rrotull s'ka tualet, shikon të treja futen në ujë në det. Po bashkë ato janë futur edhe janë 20-30 të tjera. Edhe kur dalin, hë mos vajte, po ma u kthyem, sa u kthyem ato sa kanë dalë. E, unë mendoj se ndosha shumë të tjerë kanë pas provuar këtë lloj rasti. Apo jo, asnjë nga salla, ëh? Ata që s'do ardhrokasin që kanë futur.